Ka selektivitet dhe mos respektim të aktit normativ në mënyrë të barabart. Pronarët e lokaleve të dasmave në Lezhë protestuan këtë të martë pasi pretendojnë se ashpërsia policisë po bëhet vetëm ndaj subjekteve në bashkinë e Lezhës, por nuk ndodh kështu në kurbin e Mirëdit. Sipas tyre edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë po zhvillohen dasma normalisht, madje duke marrë dhe ato tashmë të anulluara në Lezhë. Këta biznese kërkojnë vlerësim të situatës dhe trajtim të njëjtë për të gjitha subjektet në të gjithë vendin. Po thuaj se gjithë biznesat tona janë penalizuar nga policia, ndonjë policisë së rrethit Lezhë. Kjo është mënyrë pa drejtë, se bëhet vetëm në qytetin e Lezhës kjo punë. Qytetet e tjera punojnë, bëjnë dasma, organizojnë takime, vetëm Lezhë zbanë dot. I bëjmë thirrje ministrit. Ne merret mas kuna nesh në gjë që po bëjmë datime, taksa, gjitha gjërat dhe ne penalizojmë. O të jetë një si në Lezhë, si në Shkodër, si në Durrës, si në Tiranë, ose ta thojmë që Lezhë që kanë e përsekutume dhe këtu vetëm ligjin si në gënë ndrehojës. Mirë ditë banë në fushën e organizonë, në Durrës e organizonë, vetëm Lezhë. Në Lezhë gjithë konë. Edhe ne rezultojmë restorant, jena aktiv në qekërë, si me thonë, paguajmë sigurimet shëndësore gjithë gjë, edhe në jena gjobitë, si me thonë, njërë arbitrare. Dasma organizohen, po organizohen edhe në përshpia dasma. Ku aty, si me thonë, flasim për higjenën, aty lënë për dëshëruar, dim gjithë se. Ne kemi 15 vjetë e investojmë gjithë ditë për higjenën e për mirëmbajtjen e gjithë gjë. Nuk jam kundërshtim me aktin normativ që ka nxjerrë qeveria për në ambientet mbyllura për mos gurmullim njerëzish, por jam kundërshtim me ligjin që nuk zbatohet në gjithë Shqipërinë, vetëm në Lezhë. Pse bëhen dasmat e mia në Shkodër? Më vjen më dasmori, më thotë, mua pse s'ma bën ti më bën tjetër në Shkodër? Pse s'ma bën ti më bën tjetër në Laç? Të lutem shumë, nëse në tokën e Shqipërisë ekziston ligji dhe maligji, atëherë unë kam investuar në këtë shtet, edhe unë do të them se kjo është zeza e ligjit që kam investuar. Pas situatës së krijuar dhe mbylljes përfundimtare të këtyre bizneseve, pronarët e tyre kërkojnë që qeveria të rishikojë paketën mbështetje financiare edhe për ta. Kemi 6 muaj që jemi mbyllur, nuk e paguajmë gjitha detyrimet ndaj shtetit, edhe nuk kemi asnjë përgjigje nga shteti, asnjë ndihmë. Si më thonë, na thoshin neve, ka 6 muaj si na smarrim asnjë përgjigje. Nga askush, asnjë ndihmë, asnjë gjë. I bëj thirrje edhe qeverisë që të nxjerrë një paket, në qoftë se ne nuk do na lejoje me badasma, të nxjerrë një paket për këtë biznes që po dita ditës po groposet. Jo pa falimenton, po groposet. Me këtë biznes unë mbaj 30 familje në restorantet e mia, sikur Yli, sikur tjetër, si çdo lokal që ka dasmë, mban çdo familje han bukë me nëpërmes dorëve tona. Kështu që u bëj thirrje të menojnë pak për këto dasma, të penalizohet një qytet. Ma thuaj një qytet në tokën e Shqipërisë që është penalizuar sikur Lezhë. Vetëm gjatë dy javëve të fundit në Lezhë janë dyshkuar 12 subjekte që ushtrojnë aktivitet publik duke realizuar dasma, por nuk ka asnjë të ndyshkuar në Kurbin dhe Mirëdit, zonat të cilat janë pjesë e këtij qarku.